Do të jemi tani në një komunikim me shkrimtarin e njohur Stefan Çapaliku, i cili ka pasur edhe reagime të qarta për sa i përket çështjes së teatrit kombëtar. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e keni parë në fakt të gjithë situatën me shembjen e godinës së teatrit kombëtar dhe aksionin e ndërmarr me urdhër të qeverisë, me sa duket, për shoqërimin, dhunimin e aktorëve, regjisorëve, aktivistëve, gazetarëve, edhe të gjithë protestuesve të lirë që besonin te kauza e teatrit kombëtar? Po kjo, të në drejtën, ka qenë në ditët, ndoshta dita ma trishtume e jetës time, sepse kam besu se çështja e teatrit do grumullonte rreth vetes njerëz të interesave të ndryshme në mbrojtje të teatrit, për shkak se e kam imagjinuar gjithmonë si një çështje të publikës, për të cilën shoqëria shqiptare tashmë mos 30 vjetëve, të themi diri, e duhet ishte sensibilizuar i masës. Mirë po, opozita veçanërisht nuk e konsideroj çështjen e teatrit si një çështje të rëndësishme, edhe pse ne që vim nga shoqëria civile i kemi bërë me dije herë mas here se nuk ka një çështje më të rëndësishme në pjatë se sa çështja e publike si lidhet me kujtesën edhe me teatrin konkretisht. Prandaj si rrëlloj gjithë këtyre antikapeve që të regoj shoqëria shqiptare, nodhi kësë nodhi, aqma keqë edhe mënyra se si u këtë trajtu unë njerëzit e teatrit, apo qytetarët, cilët ne konsiderun dhe vazhdojnë të konsiderojnë teatrin si një problem të vetin. Ka pasur fakt analistë të cilët kanë thënë se çështja e teatrit kombëtar është të kthyer edhe në një kapriço personale të kryeministrit zotit Rama. Si mendoni, a mund të luhet me këto çështje? Qoftë edhe për politikë? Po çfarë si ka, nuk është gjetja e termit kapriço apo një termi tjetër, nuk besoj se jep zgjidhje problemit. Problemi që tashmë është i shtrirë atje në bulevard, në pjacë, është çështja e krijimit të një leadershipi të ri. Tashmë në Shqipëri se duhet një leadership i ri. Leadershipet e sotme nuk arrin dot të zgjidhin këtë sfidë. E keni fjalën për gjithë faktorët që janë në politikë? E kam fjalën për gjithë faktorët që janë politikë. Ky është një shans shumë i mirë, është një shans shumë i mirë që shoqëria të reflektojë edhe të heqë dorë përfundimisht nga kjo kast, nga kjo leadership. A i ka dhënë një goditje rezistencës qytetare dhe ngritjes së kauzave të drejta, qoftë edhe për publiken në qeveria, me shembjen e godinës së teatrit kombëtar? Për ku njerëzi, me shembjen e teatrit kombëtar, kjo është duhet konsiderohet një shkëndi, e cila duhet ta ndezë zjarrin e protestës të shoqërisë civile, duhet ta sensibilizoj tashmë shoqërinë në çdo çet të vetin, pavarësisht nga fakti e ndodhet në Tiranë apo ndodhet diku tjetër. Dhe ky prandaj nënvizoj, kam dëshirë që ta nënvizoj këtë fakt, është dita që të reflektohet seriozisht për një startup të ri politik. Mendoni se klasa politike që vjen të drejtojë dhe që proteston herë kundër njëri tjetrit dhe herë përfundoi me marrëveshje të përbashkëta, mund ta lejojë ngritjen e një klase të re politike dhe leadershipi të ri? Ky është një problem për t'u pa, por se kemi plot raste, veçanërisht në demokraci të stabilizuar, apo fjala siç është rasti i Italisë, ku në nivele lokale kanë dalë lista qytetarësh të cilët kanë marrë përsipër drejtimin e qytetit, duke dëshmuar kështu se besimi në partitë politike ka janë kota të humura në zero. Edhe me këtë rast edhe te ne duhet ndodh diçka e tillë. Zoti Çapaliku, faleminderit shumë për komunikimin. Ju lutem, faleminderit ju.